12 trupa teatrore nga e gjithë bota do të performojnë në Tiranë për Festivalin Ndërkombëtar të Teatrit të Kukullave. Në hapjen e këtij festivali, kryetari i bashkisë Erjon Veliaj deklaroi se për herë të parë në këto 4 vite fokusi është vendosur tek fëmijët, duke u ndërtuar këndelorash, çerdhe apo kopshte. Po një gjë që nuk bëhem pishman kur, është që për herë të parë kemi kushtuar kaq shumë vëmendje fëmijëve, kur vjen puna te këndet e lodrave, te kopshtet, te çerdhet. Fëmijët dhe prindrit do të kenë mundësinë që të shijojnë magjinë e kukullave përmes shumëllojshmërisë së stileve teatrale. Kemi shfaqje të performancës, siç është ajo shfaqje siç është e Italisë apo e Brazilit, ku më së pari nuk është fjala dhe dialogu, po janë veprimet në kukull dhe këto kanë një publiku, fëmia është më i tërhequr drejt argëtimit apo formave. Por ka edhe shfaqje të dialogut, siç është ajo e Rusisë dhe të kukullave tradicionale. Ore, kush fali mase? Festivali Ndërkombëtar i Kukullave do të vijojë deri në 9 maj, ndërsa drejtuesi i institucionit theksoi se shfaqjet do të zhvillohen pavarësisht kushteve atmosferike.